sot do të thot punëtorët tonë arsimor kanë fillu me grev, është iniciative së bashkut, e dini, nëzënsit nuk më bajnë mësim. Mi u thonë të drejten për krahi shoqatën e prindërve të cilit apelojnë dhe mendojnë se do të me gjithë forma tjera jo të ndërprejt procesi mësimor, me gjitha te, dhe thot, jënë pjesë që i takojnë përgjësi, dhe thot, të gjitha instancave arsimore, edhe uroj që në tardhmen shumë shpejt me gjithë ndo një form tjetër, njërë që nëzënës t'i kthehen bankave shkollore dhe procesit mësimor. Jemi në përkrahje të plotë të thirrjes së bashkut për grevën rreth çështjes së zbatimit të kontratës kolektive.